Ju kur nuk do t'i anim më këto ushqime, pasi të dini përbërjen e tyre. Ne nuk e dim se çfarë përmbajnë ushqime tona. Thjesht ne ndihemi të lumtur kur jam, por çfarë po konsumojmë vallë? Haribot. Haribot janë shumë të shishme për moshat e reja. Ne shumë herë themi mos i konsumoni shumë shpesh ato, sepse kanë përmbajtje të lartë sheqeri. Por një tjetër arsye sepse ju duhet i ndaloni së ngrëni, duke marrë një grusht haribo dhe duke i hedhur në gojë, është se mund të ketë insekte në to, por nuk është kaq keq sa mund të mendoni. Në momentin që jani haribot, nuk do të kafshoni një këmë merimange që është e dukshme mbi to, normalisht që jo. Por përbërja e tyre jashtme, që kanë atë shkëlqim karakteristik shpesherë, është një lloj përbërje e rëshirës së sekrecioneve të insekteve femra, kur pinë lëngun e pemve. Këto insekte vijnë nga Tajlanda dhe India, dhe kjo lloj përbërje e lëshuar nga insektet mblidhet nga degët e pemve ku ato qëndrojnë. Më pas përzihet me etinol dhe e spërkasin mbi produktet ushqimore siç janë haribot. Ndonjëherë zvendësojnë me dyllin e mollëve që përdoren në produktet për shkëlqimin e parketeve prej druri. Padyshim që ky është një lajm i keq për veganët ose vegetarianët, pasi kjo përbërje është një nën produkt i këtyre insekteve që merren për këtë qëllim dhe në paketimin e këtyre ushqimeve. Kjo lloj lënde nuk renditet si çdo përbërës tjetër, por gjendet e shkruar si E-Viz 904. Nëse je një vegetarian që shpeshherë i keni ngrënë me grusht haribot, besoj se duhet i rimendoni edhe njëherë zgjidhjet tuaja. Lëngu i portokallit. Përgatitja e lëngut portokallit në shtëpi është shumë e thjeshtë. Merrni portokalle, shtrydhini dhe pini lëngun e tyre. Nëse mendoni se kompanitë e mëdha do të bëjnë të njëjtën gjë me lëngun e tyre të portokallit, por në një nivel më të lartë, gaboheni. Të paktën, shumica prej tyre nuk janë të sigurt për lëngun e portokallit që prodhojnë. Në fakt, në fillim ata marrin lëngun e portokallit dhe kjo është diçka e mirë, por jo gjithmonë. Në paketimet e ndryshme prej kartoni, kompanitë duhet ta ruajnë lëngun e portokallit në këto kuti dhe i heqin oksigjenin në mënyrë që lëngu të ketë një jetëgjatësi më të gjatë. Ky lëng pa oksigjen nuk do të prishet për të paktën një vit. Por në momentin kur oksigjeni iqet, ata gjithashtu heqin edhe shijen e vërtet portokallit. Kështu që kompanitë detyrohet që t'i shtojnë kimikate të tjera me shijen dhe aromën e portokalleve, duke përdorur esencat portokalleve. Paketimet e vajrave me të njëjtat aroma që mund të përdoren në parfume, kryesisht kanë esenca me aroma artificiale për të ndjerë si një aromë portokalli. Kështu që kur të keni portokalle, konsumojni si duhet sepse të paktën jeni në DNA që po pi një lëng të vërtet portokalli dhe jo ndonjë gjë tjetër. Salca e domateve. Të gjithë ne jemi të vetëdijshëm që kemi disa salca domatesh në bufet tona. Ato japin shumë shije makaronave, por ajo që do të mësoni tani do t'ju bëjë që ti merrni dhe ti hidhni më një herë në koshin e plerave. Kjo në fakt nuk ka të bëjë fare me domatet. Shumë prej kanaçeve kanë një lloj shtrese që lëshojnë një lloj kimikati toksik, i njohur si bisfenol ose BPA, e cila depërton ushqim. Këto kanaçe që përmbajnë këtë lloj shtrese dhe domatet të cilat kanë një përbërje acide, bëjnë të mundur që depërtimi i këtij lloji kimikati në ushqim të jetë më i shpejtë. Shumë probleme shëndetësore kanë lidhje me lëndën kimike BPA, siç janë problemet hormonale, keq informime të organeve gjinitale të meshkujt që prodhojnë spermën, dhe gjithashtu ka një rritje të çrregullimeve mendore. Qendra e kontrollit të sëmundjeve bëri një studim për të gjetur nivelet e BPA-s në popullat dhe rezultoi që rreth 93% e mostrave të urinës që u morën nga popullata mbi moshën 6 vjeç e sipër nuk dukeshin të kishin një nivel të lartë të BPA-s. Shumica e ushqimeve të konservuara mund të rrisin rrezikun e sëmundjeve të ndryshme, por nuk është e vërtetuar si një rezultat përfundimtar. Për sigurinë e shëndetit tuaj, por jo vetëm, rekomandohet që në vend kanaçeve të përdoren kavanozat prej qelçi për domatet. Mjalti. Ne shpesh themi sa i mirë është mjalti për ne. Është një mbëlsues natyral antiinflamator, antioksidant dhe antibakterial. Njerëzit madje e përdorin për të trajtuar kollën dhe djegjet, por ai mund edhe t'ju bëjë që të sëmureni shumë. Ekziston një lloj elmimi nga mjalti që quhet elmimi mjaltit, dhe është një sëmundje e cila shkaktohet kur mjalti që mund të konsumojmë përmban granotoksins nga bimët e arakacias. Familja e këtyre, Rhododendrons, granotoksins,
përmbajnë neurotoksina, të cilat mund ndikojnë në muskuj dhe nervatuaja. Në qovë se kujelmim i mjaltit shkaktohet, simptomat që mund të shfaqen janë marje mensh, këputje, dobësi, të vjela, ështëm të tepërt, djersit e të shumta, madje disa njerës mund të prijetojnë depresion shumë të ullet dhe gjakut, që mund të qoja ta në gjendje shoku. Organizata Botërore e Shëndetit thotë që nuk duhet të jepni mjalt fëmijëve poshtë moshës një vjeç, dhe rreziku për elmimi nga mjalti është padyshim një nga arsyet pse ne themi që duhet të bëni kujdes se çfarë lloj mjalti konsumoni. Shumica e njerëzve tani nuk janë dash të rrezikuar nga elmimi mjaltit, nëse e blejnë atë nga burime të besueshme. Gjithsesi, njerëzit që jetojnë dhe udhëtojnë në zonën e detit të zi në Turqi është raportuar të kenë shumë kujdes, sepse ka pasur raste me elmim nga mjalti. Gelatina. Në qovë se ju i pëlqeni shumë akulloret me jogurt, karamelet marshmallow, buding dhe çdo mbërësirë tjetër të shishme, besoj se do të shqetësoheni pak kur të mësoni se një nga përbërësit e tyre kryesor është gelatina, e cila është e përbërë nga proteina A, e cila prodhohet nga zirja e tendinave, ligamenteve dhe lëkurave të lopëve dhe derave. Gelatina është pashije, pa ngjyrë dhe është ndritshme kur është e thatë dhe si gomë kur është e lagështë. Por duke ditur këto informacione se si prodhohet gelatina, besoj se mjafton të ndjeni të përzira në stomakun tuaj, edhe pse produkti përfundimtar është i shishëm. Gjithashtu përdoret edhe në produktet që nuk konsumohen, siç janë shampot, produkte kozmetike, maskat e fytyrës. Ky lloj produkti është i gjithanshëm. Vetëm në vitin 2019 u prodhua rreth 62 mijë tonë gelatin nga industria e mishit dhe lëkurës si një nën produkt. Fatmirësisht, ju mund ta shmangni gelatinën duke e qurë dorë nga ëmbëlsirat tuaja të preferuara dhe duke zvendësuar atë me një mënyrë vegane. Është një produkt i quajtur agar. Agar është një produkt vegan i cili mund të përdoret në vend gelatinës. Besoj se kjo është një alternativë më e mirë se sa një produkt që merret nga pjesë të ndryshme trupi dhe shërben si ëmbëlsues. Karamelet e sheqerosura. Në qovë se jeni një fan si karameleve të sheqerosura, mund të jeni kurioz se si prodhohen këto karamele, të cilat janë në shumë lloje të ndryshme, të cilat ndonjëherë janë aq të thartë sa ju duhet të pini një gotë ujë për t'i dhënë gjuhës një lloj hidratimi, i cili në ato momente është shumë i nevojshëm. Kjo ndjesi vjen si pasojë e llojshmërisë së acideve që ato përmbajnë, kryesisht acid nitrik, e cila është një përbërje natyrale tek frutat si qitro, rushi, limoni dhe në disa lloje fruta shpylli. Acidi nitrik është një antioksidant që përdoret për të parandaluar gurt e veshkave, por këto karamele nuk kanë prani vetëm të këtij lloji acidi. Mollët i shile, domatet që shi dhe kajsit, që përmbajnë acidin askorbik, i njohur si vitamina C, së bashku me acidin fumarik. Njerëzit që e prodhojnë tregojnë se acidi që formohet është shumë i thartë dhe zgjat më shumë se sa acidi natyral. Acidi që gjendet në domate, moll, karrota dhe fasule quhet acidi tartarik, i cili mundet të gjendet natyralisht dhe tek rushi, banane dhe vera, përdoret për fryrës pjekje dhe krijimin e kremit tartar. Proshuta. Nuk kam ndërmend që të shkatërroj idetë tuaja për proshutat, që janë shumë të preferuara nga të gjithë, por le të hedhim një hipotezë që unë jam totalisht gabim dhe të gjithë ju e dini që proshutat tradicionale janë të bëra nga mishi i derit dhe më pas të dërgohet për të filluar një proces përpunimi, duke u njomur me nitrate të kripura dhe ndonjëherë në sheqer. Gjithashtu tymosen pas përpunimit. Përpunimi proshutës dhe tymosja janë metodat të cilat e mbajnë proshutën në ngjyrën dhe shijen e dur. Proshutat, të cilat janë shumë të kripura, kur ju ani shumë ushqime të kripura, mund të jenë shkak për shfaqjen e kancerit të stomakut dhe presionin e lartë të gjakut. Proshutat përmbajnë yndyrna të shumta, të cilat nuk janë të shëndetshme për organizmin ton. A më jepni tani të drejtë për atë që ju thash në fillim për proshutat tuaja të dashura? Kur nitritet dhe nitratet gatuhen në temperaturat e larta, ato formojnë komponime të nitrosaminave, të cilat janë kancerogjene. Fatmirësisht, në disa lloje proshutash në përpunimin e tyre, shtojnë acid torkesorbik dhe vitamin C, të dyja së bashku, reduktojnë nitrosaminën, por nuk e heqin plotësisht atë. Gjithashtu proshuta përmban proteina shtazore me cilësi të lartë, shumë vitamina si B1, B2 dhe B12, selenium, fosfor, kalium, ekur, zinc dhe magnez. Hot dogs. Ju lutem të thoni të vërtetën, nëse keni qenë në ndonjë vend jashtë shtetit, karnavale apo jashtë shtetit, dhe nuk keni ngrënë një hot dog. Unë them jo,
por mund të mos jetë në listën tuaj kur të mësoni pak më shumë rreth tyre. Gjëja më e rëndësishme që do të mësoni për hot dogët është se çfarë mishi në të vërtetë ata përmbajnë. Nuk dihet me siguri, por kryesisht janë prerje mishi të emulsifikuar, që do të thotë se mund të jetë një përzierje e rastishme e lëkurës së gjakut të mëlçisë dhe prerje të muskujve të mishit të kokës, dhe gjithçka tjetër që nuk do shitet në dyqan ushqimesh. Kur janë të përzierja të gjitha së bashku, ato janë të shijshme dhe kjo është indinjuese, por nëse mishi misterioz nuk ju shqetëson, përmbajtja e kripës mund të jetë një e katërta e sasisë së rekomanduar ditore. Gjithashtu, ato përmbajnë shumë yndyrna që mund të bëhen shkak për shfaqjen e sëmundjeve kancerogjene, kardiovaskulare, diabetit tipi 2. Nëse nuk më besoni mua, besoni studimet e bëra nga Universiteti i Michiganit, i cili zbuloi se hot dog mund të heqë 36 minuta nga jeta juaj. Mendoj se të porosisni një sallat dhe të provoni të gjeni se sa vlera ushqyese ka për organizmin ton, se sa të marri një hot dog dhe nuk dim se çfarë po konsumojnë. Kjo ishte gjithçka për sot. Dëgjohemi në videon tjetër.